të flesh herët apo vonë? Si mund të jetoni më gjatë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kur vjen puna tek gjumi, njerëzit përgjithsisht janë të ndarë në dy kategori, njerëzit e natës dhe njerëzit e mëngjesit. Gjumi është shumë i rëndësishëm për organizmin dhe ka lidhje të fortë edhe me jetëgjatësinë. Një studim shkencor mbi jetëgjatësinë dhe gjumin shpjegon se njerëzit që flenë vonë janë 10% më shumë të rrezikuar nga vdekja e parakoshme. Njerëzit që flenë herët janë më të shëndetshëm. Sipas studimit, të cilit i referohet agroeb.org, njerëzit që bien për të fjetur herët dhe zgjohen në të gdhir janë më të mbrojtur. Studimi tregon se të fjeturit vonë mund të shkaktoj pasoja shëndetësore në organizëm. Studimi zgjati mbi 6 vjet mbi mënyrën dhe oraret e të fjeturit të plot 433.000 personave. Studiuesit synonin të zbulonin një lidhje reciproke mes të fjeturit dhe rrezikut të vdekjes së parakoshme dhe sëmundjeve. Njerëzit që flenë herët, zgjohen herët, ushqehen herët dhe mbarojnë punë herët, thanë shkencëtarët. E kundërta vlen për njerëzit që zgjedhin orët e vona për të fjetur e për të zgjuar. Këta të fundit raportohen të kenë më shumë probleme shëndetësore. Ata janë dyfish më të rrezikuar nga çrregullimet psikologjike dhe 30% më të rrezikuar nga sëmundje si diabeti. Për më tepër, njerëzit që flenë vonë janë 25% më të rrezikuar nga problemet nervore, 23% nga problemet me stomakun dhe 22% nga sëmundjet e rrugëve të frymëmarrjes. Njerëzit që flenë herët janë më të shëndetshëm. Sipas studimit, të cilit i referohet agroeb.org, njerëzit që bien për të fjetur herët dhe zgjohen në të gdhir janë më të mbrojtur. Studimi tregon se të fjeturit vonë mund të shkaktoj pasoja shëndetësore në organizëm. Studimi zgjati mbi 6 vjet mbi mënyrën dhe oraret e të fjeturit të plot 433.000 personave. Studiuesit synonin të zbulonin një lidhje reciproke mes të fjeturit dhe rrezikut të vdekjes së parakoshme dhe sëmundjeve. Njerëzit që flenë herët, zgjohen herët, ushqehen herët dhe mbarojnë punë herët, thanë shkencëtarët. E kundërta vlen për njerëzit që zgjedhin orët e vona për të fjetur e për të zgjuar. Këta të fundit raportohen të kenë më shumë probleme shëndetësore. Ata janë dyfish më të rrezikuar nga çrregullimet psikologjike dhe 30% më të rrezikuar nga sëmundje si diabeti. Për më tepër, njerëzit që flenë vonë janë 25% më të rrezikuar nga problemet nervore, 23% nga problemet me stomakun dhe 22% nga sëmundjet e rrugëve të frymëmarrjes. Sipas studiuesve, njerëzit që rrinë zgjuar natën janë më të prirur ndaj pirjes së duhanit, ushqimeve të shpejta dhe alkoolit. Për më tepër, ora biologjike e këtyre të fundit nuk është në përputhje me sjelljen e tyre apo mjedisin. Sipas të dhënave, studimet të mëparshme kanë konfirmuar se njerëzit që punojnë vonë janë më të rrezikuar nga vdekshmëria apo sëmundjet kardiovaskulare. Shkencëtarët sugjerojnë që njerëzit të përshtaten gradualisht me stilin e të fjeturit herët. Ata duhet të ruajnë orare të rregullta të gjumit. Ata që punojnë natën duhet të përqendrohen tek rregullimi i orareve të ngrënies, aktivitetit fizik dhe orëve të gjumit. Me pak përpjekje, njerëzit mund të shmangin probleme të mëtejshme shëndetësore si pasojë e çrregullimeve të tilla.